Papa Francesku ka firmu sur dekretin e lumturimit të 38 martirëve të fesë. 2500 faqe materiale dorëzuar nga kisha shqiptare janë studiuar nga teologët e selisë shenjtë, të cilët në fundi kanë bërë propozimin papës. Në komunikimin e këtij lajmi të gëzueshëm, kreu i konferencës si peshpënorin, Zot Angelo Masafra, kujtoi se u dha në festën e Zojës së Këshillit të Mirë, pajtorisë së Shqipërisë. Në nënshkroi dekretin e lumturimit të 38 të shëmbëtorëve të hyjut i më Zot Vincenzo Pranushi e shokët martirë. Firmosja e dekretit është akti fundit pas itinerarit të gjatë të procesit diocesan, rezultatit të cilët është studiuar gjatë. Lumturimin e 38 martirëve të kishës katolike shqiptare, kryeministri Rama e cilësoi krenari kombëtare, shoqëruar me respekt të thellë për Papa Franceskun. Tashmë pritet zyrtarizimi i datës dhe cilën do zhvillohet kremtimi i lumturimit. Martirët e fesë u ndoqën dhe përsekutuan nga regjimi komunist i cili nuk kurseu as aktin e fundit vandal, atë të marrjes së jetës. Mes viteve 1945-74 u ekzekutuan të 38 martirët, duke lënë pas një dëshmi të gjallë për të cilën fletë gjithë bota. Dy dhurata për këtë vit janë për popullin shqiptar nga Papa Francesku: shpallja e shenjtë Nën Terezës më 4 shtator dhe lumturimi i martirëve të fesë.